Pjesë timi pa mbetje. Mirë se erdhët në këtë pjesë të kursit, ku do të besedojmë për një gjithë shumë, shumë të rëndësishme në matematikë e që quatë pjesë timi pa mbetje. Pjesë timi qëtë problem për shumë njerëz, por pasi ta mësojmë këtë lëmi së bashku, ju nuk do të kene asë një problem. Pjesë do të jeti lejtë për ju. Këtu do të fillojmë me pjesën e partë të pjesë dhe me vonë do të kalojmë në probleme më të vështira. Dua ta dini se pjesë nuk është aqë i vështirë, Pestim është e kundër të shumëzimit. Pra për të pasur sa so më shumë sukses në pestim, ju duhet të dini mirë shumëzimin. Ju nuk do të mund të mësoni pestimin pa e ditu se qka është shumëzimi. Nëse nuk e dini mirë këtë, këthehoni në seksionin e shumëzimit dhe përpunojeni atë materi sa so më mirë që të jetë mundur. Letë të fillojmë. Ne do të flasim për pjestimin dhe problemet që do të jepen do të duken kështu. Numëri parë gjashtë, pas të do të shini këtë simbol që në nënkupton në pjestimin, pranda e themi 6 pjestuar me 3. Mënyrë tjetër që këto probleme mund të ishini është kjo formë, në unë i parë 6, futat në një të ashtu quajtur shtëpiz, kurse 3 shi, shkryreti ashtë saj, kështu. Qka në të vërtit do të thot kjo? Po marim në unë në 6 dhe po pjestojmë në të 3 shim. Ta spjeguim këtë. Leta themi se kemi 6 topa. 1, 2, 3. 4, 5 dhe 6 topa, qka është pytja në të vërtet është se sa herë mund të pjestohet numri 3 në këtë numër të topave. Më mirë të themi se pytja bëhet se sa grupe me nga 3 elemente ndodhe në nëmri 6. Tash do t'ju të rgoj se për qka konë fjallën. Kemi në nëmri 6 dhe do të shojmë se sa herë nëmri 3 do të pjestohet në 6. Mirë? që ka në të vërtet po kërkohet është se nëse e ndaj këtë numër, pra numërin 6, në grupe prej 3 topash, kjo është një grup prej 3 topash, dhe kjo është grupi 2. Pytja është se nëse marim numërin 6, dhe unë ndava këtë numër në grupe prej 3, sa grupe do të kemi? Kjo është sa këtë që është pjestimi. Ju merri numërin e dhënë, si tash numërin 6, dhe ndani atë në grupe me numërin elementeve. Numëri kjo me të cilin ju po pjestoni, si në këtë rast numëri 3 dhe pyetja është sa so grupe të tilla do të kemi. Po shihet se këtu kemi një grup dhe grupi i dytë me nga 3 topa. Pra themi se kemi dy grupe me nga 3. Mirë, pra përgjigjja është 2. Kjo është përgjigjja e këtij problemi. Me zhidhe e shumë problemeve, ju do të qartësoni më mirë pjestimin e numrave. Figura a madhe në pjestimin e numrave është, ju merë në numrën e madhe, të cilin do një të pjestoni dhe e shkruani. Kjo është sa so gjëre kam, sa so elemente kam, apo jo? Pastaj, e endani këtë numër në grupe të numrit me të cilën po pjestoni. Në rostin tonë, duhet të shojim se sa so herë 3 shi hynë në numrin 6. Shiet që kemi një grupë për 3 topash dhe një grupë tjetër për 3 topash. Pra dhe kemi dy grupe me nga 3 topa në 6 topat e mundë Pra përgjeja është 2. 6 pjestuar me 3 është 2. Nëse më bani në mend, nga mësimet e mija për shumëzimin, kjo do t'ju duket e njohur. Ju kam thënë si shumëzimi është për shambull 3 x 2, ju jep 6. Gjë që të rëgonë se so grupe kemi, këtë e të rëgonë numri parë, me nga so elemente që e të rëgonë i dytë. Gjë që është shkurtes për mledhin, apo jo? Kur të merë 3 x 2, ju fitoni 6. Po vrejnë që këtu kemi një njaj shmëri. 3 x 2, si që dini tashme, është 6 kjo dhe të thotë se si këtu kemi tre grupe me nga dy gjëra që në përgjithësi bëjnë gjashtë. Edhe këtu gjatë pjestimit po flasim për grupe dhe elemente, prandaj ndaj pjestimi dhe shumëzimi janë shumë të lidhura njëra me tjetërën. Për këtë arsye, ju thashtë që për të kuptuar pjestimin e numrave, ju duhet së parit të kuptoni mirë shumëzimin. Shumëzimi dhe pjestimi numrave në një farë mënyre janë gjëra të kundër të njëra me tjetërën. Ju do të përdorni shumëzimin për të zgjidhur problemet e pjesëtimit. Të vazhdojmë këmbetëm. mbetëm. Çfarë po të tregoj është se nëse ju e dini se 3 her 2 bëjnë gjasht, ju gjithashtu e dini se gjasht pjestuar me 3 na jep 2. E shihni? Këto veprime e në shumë të lidhura njëra me tjetrën. Ju gjithashtu e dini se gjasht pjestuar me 2 na jep numrin tjetër 3. Prandaj, kur të dini shumëzimin, ju gjithashtu do të dini edhe pjestimin e numrave. Sepse këto veprime, matematikore e nga e njëjta gjë. Unë po endaj numri në grupe duke pjestuar, po numroj grupet dhe po fitoj rezultatin. Kështu, unë po bëj shumëzim së prapëthi. Nëse di se tre herë dy bëjnë gjasht, atëherë do të di me një herë se gjasht pjestuar me tre, në hep numrin tjetër dy. Dhe po ashtu, gjasht pjestuar me dy, do të në hep numrin tjetër tre. Pra nëse dini mirë shumëzimin, pjestimi numreve nuk do të jetë i vështirë. Le të shkojmë me tutje me shembujt e ardhshëm. Le të shohim 8 pjesëtuar me 4. Kjo po ashtu mund të shkruhet kështu: 8 shi në shtëpiz dhe 4 shi jashtë saj. Pyetja është: sa so grupe me nga 4 elemente hyn në numrin 8? Me që shumëzimi dhe pjestimi në të ndërlidhura, një mënyrë tjetër për të bërë këtë është. Ju mund të pysni, 4 herë cilin numër bëjnë 8. Pra ndaj, sa harë të kemi probleme të tila, ju e zbërtheni këtë me pytjen. 4 herë cilin numër bëjnë 8. Për këtë arsye, po e potencojë vazhdimisht që tabelat e shumëzimit janë kaqë të rëndësishme. 4 herë sa so bëjnë 8? vetëm më mendoho një pakës. Nga tabelat e shumëzimit, ju kujtojët se 4 herë një në hep 4. Kjo nuk është përgjegja. 4 herë 2 na jep 8 dhe ky është numri të cilin po e kërkojmë. Numri 2, sepse 4 herë 2 bëjnë 8. Pra, 4 cili numër na jep 8 sapo dhan përgjigjen. Përgjigja është 2. Tash kur e dini cila është përgjigja, le të shohim se pse është kjo e vërtetë. Nëse marrim të 8 topat, 1 2 3 4 5 6 7 dhe 8 Me këtë fillojmë gjithmonë. Këtë nëmër do të pjestojmë në grupe prej 4. Këtu kemi një grup prej 4. Dhe këtu është grupi 2 prej 4 topash. Pytja është se sa grupe me nga 4 topa kemi gjithsej. Kemi 2 grupe me nga 4 topa. Pra rezultati është 2. Këtë është i njëti rezultati si më parë. Këtë është pra procesi i pjestimit. Letëshojmë 12 pjestuar me 3. Kjo po ashtu mund të shkruhet 12 në shtëpiz dhe 3 jashtë saj. Pyetja është: Sa grupe me nga 3 elemente hyjnë në numrin 12? Çka po kërkon detyra është 3 herë cili numër bëjnë 12. Nga tabela e shumëzimit ju kujtohet se 3 herë 1 në ep 3. Kjo nuk është përgjegjësia sepse un po kërkoj 12-shin. 3 herë 2 në ep 6. Po afrohemi por përsëri nuk është ky numër që po kërkoj. 3 x 3 bën 9. U afruam edhe më shumë, por nuk është numri i duhur. 3 x 4 bën 12. Dhe ky është numri të cilin po kërkoj, numri 4. Sepse 3 her 4 bëjnë 12. Pra, 3 her cili numër në ebë 12, sa po për edhe në përgjegjën? Përgjegjën është 4. Ju mund të shkruani se rezultati është 4. Unë duat që të kryoni shprejhin që prej tashetutje, e tutje, përgjegjën të shkruani për mbi vje e shtëpizës. Këtu shënojmë rezultatin 4. Pra, përgjegjën do të shkruajmë këtu ne mund të shkruajmë rezultatin kudo, majtas i tas djathtas, me barazim përpara, por do të shohim më vonë se rezultati është mirë të shkruhet sipër shtëpizës. Krejt që kanë në kuptojmë, këtu është se 3 her 4 në epë 12. Tash shkër e cila është përgjegja, leta vërtetojmë këtë përmes vizatimit të topave nëse marim të 12 topat, ne do të pjestojmë atë në grupe prej 3 topash. Këtu kemi një grup prej 3 topash, këtu është grupi 2 prej 3 topash, këtu është grupi 3 dhe grupi 4 prej 3 topash. Duke pjestuar me 3, ne po kreojmë grupe me nga 3 topash topa. Pyetja është se sa grupe të tilla kemi gjithsej. Përgjigjja është se kemi 4 grupe me nga 3 topa, pra rezultati është 4. Ky është i njëjti rezultat si më parë. Unë nuk do të vazhdoj të vizatoj topat më këtë bëra deri tash sepse dua që ju të kuptoni mirë procesin e pjesëtimit. Me ushtrime dhe posaçërisht kur të dim tabelën e shumëzimit, ju do të mësoni mirë pjesëtimin e numrave. Le të vazhdojmë me zgjidhjen e disa problemeve. Le të shohim 9 pjesëtuar me 3. Gjoja e parë që duhet të bëni, njëjtë sigurt të mbledhja, zbritja dhe shumëzimi, është të shkruani në mënyrë të përshtatshme numrat, kështu 9, 9 nën shtëpisë dhe 3 jashtë saj. Numri të cilin e pjestoni shkon brenda, kurse numri me të cilin pjestoni shkon jashtë shtëpisës. Mirë? Pyte është, 3 herë sa so bëjnë 9. Tash nga tabelat e shumëzimit provojmë. 3 herë një është 3, largë në nëndëshit, vazhdojmë 3 x 2 është 6, ju afruam pak për, për nuk është numri 9, të cilin po kërkoj, vazhdojmë 3 x 3 është 9. Bingo, është numri që po kërkoj, numri 3, pra 3 x 3 bëjë 9. Rezultatin e shkryojmë si për shtëpizës, në drejtim të numrit 9. Pra si për shtëpizës shkryojmë 3. Përgjegja është 3. Vërtet që kjo është përgjegja, por tash unë do t'ju të regoj se si të vërtetoni që kjo është rezultati. Kjo do të jetë shumë më rëndësi për detyrat e më tejme. pra më përcelën mirë për këtë. Për të vërtetuar rezultatin, leta të testojmë atë. 3 x 3, bëjnë 9, e zbresim poshtë 9 dhe në vazhdim do të zbres këta dy numra. 9 minus 9, 9 minus 9, -9 bëjnë 0. Këtu themi se kemi mbetjen 0. Kjo nënkupton se numrat janë të plot pjestu shumë, prandaj nuk kemi mbetje pas pjestimit. Filuam të pjestojmë 9 me 3, dhe fituam 3, pa asë një mbetje, sepse 3 her 3 bëjnë 9. Me këtu veprime, vërdetoha se si pas pjestimit, fitova rezultatin 3 dhe mbetje është 0. Pra ndaj, i rusë që pasit të keni gjetë rezultatin dhe të keni vendosërat të lartës shtëpises, ju shumë zoni 3 me 3, zbritni poshtë nëmri 9 dhe pas taj zbritni numrat 9 minus 9 dhe kur të fitoni 0, do të kuptoni se nuk kam mbetur asgjë. Letëshojme të utje pjestimin e 10 me 5. Rishkryem problemin vendosim dhjetë në nështë të dhe pesja jashtë të saj. Pytja është, pesë herësa bëjnë dhjetë. Tash nga tabela shumëzimit të provojmë. Pesë herë një është pesë largë dhjetë shqitë. Vajzdojmë. Pesë herë dy është dhjetë. Ky është numri që po kërkoj. Numri 2. Pra 5 er 2 bën 10. Rezultatin e shkruajmë sipër shtëpisës. Rezultatin 2 duhet vendosur mbi numrin 10, por drejt me numrin 0 e jo mbi numrin 1, sepse ne po apjestoj numrin 10, pra ndaj, dy shkryet në anën e djathë të ti, përgjegja është 2. Për të vërtuar rezultatin, leta testojmë atë, 2 x 5 bëjnë 10. zbresim poshtë numërin 10 dhe në vazhdim do të esbres këta 2 numra. 10 minus 10. 10 minus 10 bëjnë 0. Këtu po ashtu nuk kemi mbetje. Kjo nënkupton se numrat janë të plot pjestushëm, prandaj nuk kemi mbetje pas pjestimit. Filuam të pjestojmë 10 me 5 dhe fituam 2 asë një mbetje sepse 2 herë 5 bëjnë 10. Me këto veprime vërtetova si pas pjestimit fitova rezultatin 2 dhe mbetja është 0. Do të shtojmë nga pak vështirësinë e problemeve. Le të shohim pjesëtimin e 15 me 3. E rishkruajmë problemin në 15 në shtëpisë dhe 3 arsaj. Her 3 herë sa bëjnë 15. Nga tabela shumëzimit provojmë tre her një është tre, tre her dy është gjasht, tre her tre është nënd, tre her katër është dëmbëdhjet, tre her pes është pesëmëdhjet, dhe gjejmë se tre her pes bëjnë pesëmëdhjet, pra ndaj besojmë që rezultati është pes. Por letë vërtetojmë këtë për të qenë të sigur. Letë shkryem pes her tre, 53 er bëjnë 15, zbresim 15 minus 15 dhe shojmë që mbetja është 0. Përëndaj, me këtë vërtetuam që pjestimi ishte në regu. 15 që në pjestuam e 3 dhe fituam nëmërin 5 me mbetje 0, gjë që të rgonë se asë gjë nuk kam betur. Këtë do të bëjmë në mënyrë grafike ku do të vizatojmë 15 topa. So, grupe me nga 3 topa do të kemi në numërin 15. 1, 2, 3, 4 dhe 5. Pra 5 grupe me nga 3 topa. Rezultati është 5. Njëhetë si në logaritim para prake. Dhe vëreni këtu se as një topë nuk kam betër jash këtyre grupeve. Pra ndaj, betja është 0. Më vonë do të shojmë, se ka raste kur nuk mund të grupojmë të gjitha elementet, pra ndaj do të kemi mbetje gjatë pjestimit. Letër shojmë shembulin e ardhëshëm. 21 pjestuar me 7. Së parë e rishkruajmë problemin, vendosim 21 në në dhe 7 jashtë saj. Pyetja është, 7 herë sa bëjnë 21. Tash nga tabelat e shumëzimit provojmë. 7 herë 1 bëjnë 7 larg 21-shit. Vazdojmë. 7 herë 2 bëjnë 14. për Përsëri këtu nuk është numri i duhur. Vazdojmë. 7 herë 3 bëjnë 21. Ky është numri që po kërkoj. Numri 3. Pra 7 x 3 bëjnë 21. Rezultatin e shkryem si për shtëpizës. Përgjegja është 3. Për të vërtetua rezultatin leta testojmë atë. 3 Herë 7 bëjnë 21. 21 minus 1 njëzët është zero. Këtu po ashtu nuk kemi mbetje. Me këto veprime vërtetova se si pas pjestimit, fitova rezultatin 3 dhe mbetje është zero. Le të vërtetojmë problemin në mënyrë grafike, ku do të vizatojmë njëzët topa. Sa grupe me nga 7 topa do të kemi në numrin njëzët e një? Një, dy, tre tre grupe me nga 7 topa, rezultati është 3. Njëjtë si në logaritim para prake, dhe vëreni këtu se as një top nuk kam betur jashtë këtyre grupeve, pranda mbetja është 0.